shikues të Vision Plus, përshëndetje, do të jemi bashkë në parashikimin e motit për sot dhe nesër, sipas të dhënave nga shërbimi meteorologjik ushtarak. Shqipëria ditën e sotme parashikohet të jetë në ndikimin e brëndësirave mesatare deri të dendura dhe kthjellimeve. Ndërsa rreshtet e shiu do të jenë me intensitet të ulët në pjesën më të madhe të territorit pas orëve të mesditës. Lokalisht në zonën e qendrës dhe jugut, rreshtet në periudha afat shkurtër do të jenë me intensitet deri mesatar në formën e shtrëngatave shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër, ndërsa mjegulla dhe mjegullina do të jenë prezente në orët e mëngjesit. Era do të frymë drejtim nga verilindja dhe veri perëndimi me shpejtësi mesatare 1 deri në 6 metër për sekondë, për gjatë vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 10 metër për sekondë, duke bërë shqvalzimin në Adriatik dhe Jon të jetë i fortës 2 deri në 3 ball. Ndërsa temperaturat parashikohen faluhatje të ndjeshme në dy vlerat ekstremale. Për sa i përket ditës së hënë, Shqipëria parashikohet ketë më të kthjellët dhe alternim me vrenësira shkalimtare, të cilat pas orëve të mesditës hera herës do të jenë deri të dendura. Mjegulla do të jetë sërish prezente në orët e mëngjesit. Era do të frymë drejtim nga veri perëndimi dhe veri lindja me shpejtësi 1 deri në 4 metër për sekondë. Për gjatë vijës bregdetare era do të fitojë shpejtësi deri në 7 metër për sekondë, duke bërë që valcimi në Adriatik dhe Jon të jetë relativisht i ulët i forcës 1 deri në 2 ball. Temperaturat sërish parashikohen faluhatje të ndjeshme në dy vlerat ekstremale. Për përket rajonit të Ballkanit, për ditën e hënë ai do të ndikohet nga kushtet atmosferike të qëndrueshme, moti i parashikohet në pjesën më të madhe të rajonit të jetë në ndikimin e kthjellimeve dhe alternimeve të vrenësirave kalimtare. Për sa i përket kontinentit evropian, për ditën e nesërme pjesa më e madhe e tij pritet të jetë në ndikimin e kushteve atmosferike relativisht të paqëndrueshme. Moti parashikohet me kthjellime, por dhe me vrenësira deri të dendura shoqëruar me rreshtë shiu. Këtu kemi përfunduar, ju falenderoj për vëmendjen, bashkë me ju takofshi.